E do. Je një artiste e imja mas Big Brother që është qëtësi, okej? Okay? Ska thave? Ska thave, nije. S'po të një me se përën? Mas Big Brother. Je një artiste e imja në kontrat, qëtësi. Mm-hmm. Mos fëllë, sa në qës... A mu po asha dhe që ta, dhe pafë që ta më përprejrë show, une po meti, pra. Thonë që t'i zdi. Hullum taj nesër e kështë situacijën. Une që t'i zdi, une që t'i zdi që t'i talavi, jene. Pashtë që t'i shabë, pas kësha budit me banë. Në më këta, në më... Edhe ke nusë e amë, për më asha këtë. Ja, në shkane në shokë. Ja, më të kapi kështë një korë, për së të tëtë. Pa të kom... Na e në u shokë, jena. Vallahi, jumë. Më të pritë më... Më të pritë më të më të gjere për jashtë. Na e kërë kërë të kutar për jashtë dingë. Gjere e që më së fungë. Jo, valla, më shokë, jena. Unë se bëja të rejkarë. Unë se bëja e karë, kështë më sa për jashtë, që ti nuk e humorin te me kam. Jo, valla. Së për mërë sërëtit? Pse mërë sërëtit? Pare, qika për një me kuqa. E ti që nga për një me ka një... Amë, për për këtu për një me, më vjen keqë shumë, vjen keqë se së nuk është tu. Se, për ja qikë është, a për që e është pjashtë, e nuk e din shka... A së për një këtë 24 orë? A së të se kështojnë të kohë në e sopë, se nuk kohë ka më ratë. A ka një sopë të s'ko kamera? Jo s'ko. Këtë e kina këto një sopë s'ko kamera, të nuk këtë e në. Na... Kur të e për jashtë, për këto jam. Zajnë, tuk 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 tuk. E ka një më bajnë. Jo, valla, të për të sotlak me veqme ta, më së të të. Bash. Jo, për shatë, a që shtë? Jo, valla. Ja, valla.